shefin e botimit dhe vjen një shoqe tjetër. Pjesë pra! Do të futemi në varre. S'u putëm, që s'u putëm një koordinat të zemra. Edhe vetëm kaq. Ne të dy do të futemi në varre. Ku intrigat, thashethemet, është një britmë, është një brengë. Brenga për të dashur tjetrin sinqerisht. Mirë po shpeshherë, dhe jam, dhe ndryshëm, ky, janë shumë plagë, janë shumë dhënë. Unë e isha me Bilën dhe me Rimin që shumë shpetë e hekë këtë Bilën, sepse i mi kena më atë. Mijoj, mua po e. Po të qosha, me që vinë që Besoj se jam përfaqësuar mali. Pa serioz ka. Që të gjallë fëmijë. Nuk preferoj të strohem dreka e darka mortore. Po recitojmë vjersha.